Kretë këto të mira, të cilat na i kemi. Nëse na nuk i rujnë o vlezën, o kolagjit s'kan me na i rujt asë njëherë. Për kundrazi, ato jetojnë me urejtje, që ashtu që ka përmenë Allahu Dhul Gjelal Kur'an, kul mutu bi gajdhikum, vdisni me urejtje në të cilën e kini. Sa ata të cilët nuk janë besimtarë, ata na për zemrat e tinve nuk kanë mirësi, ata të cilët Allahu nuk i kanë njoft, nuk e din se çka është shpëtimi, ata të cilët krijuesin nuk e din se çka është rahmeti, dhe ata jetojnë me urrejtje. E çat urrejtja Allahu Dhul Gjelal e ka përmend Kur'an. E në basë qasaj urrejtjes të cilën ata e kanë, non stop mundohen me na pat për qanë, edhe shpresojnë me na pat për qanë, edhe planifikojnë me na pat për qanë, edhe bojnë kur tha të lojlojshme vetëm se me nabot për qam, pse kur të nashohin për qam e din se këtu nuk ka problem, i sundojnë aqisht kina qef. Sikur që ka ardhën tregimin popullor pra të dykijet, njani i bar, njani i zije ka shku, ki ka thonë une këtë zit nuk i ha, ha? Tere sa e ka mashtruat bardhin, e masin kër e ka hangër atë bardhin ka thonë kur nuk ka të bardhë dhe zit i ha. E qështu dhe thot, armisht e thonë, mundohen edhe planifikojnë që këtë grumbull, këtë vlaznillëk, këtë kalabëllëk, me ne i shpërnda, duke ne emërtu me loj emna, që këto të bartë, ose këto të zitë, ose që këto të tekat, ose këto të shmajtit, ose që këto selefit, ose që këto bjekroshat, ose që këto hanefit, që këto ikhmanjit. Krejt këto janë shprehje të cilat nuk kanë ekzistuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. As në kohën e Khulefai Rashidinve, po as në kohën e 100 vjetorit parë. Krejt janë këto shprehje të cilat ja kanë nisën armisht e dinit me i qit e me i mërtu njerëzit, e dikush prej dashnijës që e ka ndaj vetvetit, e dikush duke mendu që a bon super njeri, edhe dikush duke mendu që ashtë i pagabushëm, atëherë vetin e shef të mire, që jeti shef të këqi, e vetin e mërton me emën të mire, dikan tjetër e mërton me emën të keqë. Por ato janë vetëm se emëna, vetëm se emërtime, me të cilat emëna edhe emërtime, ne e përqohemi me zveti, ndërsa realiteti janë diçka tjetër. Ti sa dush dikujna shkothu i tek, a e rifi a gjenon, të hanë e tenjte. Ti sa dush dikujna shkothu i hvan, a e rifi falë namaz natë ma shumë se ti. Ti sa dush shkothu i dikujna mjekrosh, a jep sadaka dhe zekat ma shumë se ti. Edhe kështu me radhë. A i em një jëtë shka ti dikane e mërton, të Allahu Dhul Gjelal nuk hinë rabush hiq. Ha? Sa Allahu Dhul Gjelal nuk shiqon në emërtimet e juaja, edhe në bukurit e juaja, por Allahu Dhul Gjelal shiqon në veprat e juaja, edhe në zemrat e juaja. Lumë për ata të cilët kanë zemër të pashtë dhe të mirë, e vaj për ata të cilët nuk kanë as vepra se lemo zemra.